Përshëndetje. Jam Nazif Tivari, 71 vjeç nga Durrësi, inxhinier kimist për gjysëm shekullin në industrinë e përpunimit qumshit. Te hyrja e biznesit tim në Durrës, një punishte bylmeti kam vënë dekoratat e mia nderi qytetit Durrësit nga shoqata Durrësi autokton dhe mjeshtri i madh nga presidenti i Republikës. Poshtyre kam vënë gjobat prej 25 milion lek dhe TVSH nga tatimet. Është një gjop që nuk e paguaj dot, as të vëshë, për disa vjetësh, nuk paguaj dot as rogat e 10 punëtorve të mi, të cilave ju jap rogën një muaj me vonesë. Unë do të vinë po testën e 7 korrikut. Kur një biznes është në rrezik, Shqipëria është në rrezik. Faleminderit.